E di pse, sepse titulli më i madh, un mundem ta përqafoj, e njoh nga afër, njoh bashortin e saj. Titulli më i madh është kur ato lotët në sytë e profesores. Nuk gjen sot profesore të reja, profesore cilat mund edhe thjesht të vinë në 8:30 në shkollë të dalin nga shkolla në orën 1, si zonja, e përdorin shqiptarët këtë termin, duke dhënë thjesht mësim matematik, fizik, duke dhënë thjesht biologji. Po ky është titulli më i bukur që shijuar gjithë ditën e pjesën ditën e ditës. Ky është titulli. Pse duhet këtë titull portalesh të tjerë? Pse pra mendon Xhensil që duhet këtë titull portalesh të tjerë? Pra ka mësues të cilët duan të dalin me të përvëmendje thua. Prandaj edhe thash. Unë nuk dua të bëj një koment të tillë, por jam i sigurt që mësues të tillë si Emanuela duhet më tepër të dalin në televizor, duhet më tepër të bëjnë intervista, duhet më tepër të jenë shembuj për mësuesit e tjerë, duhet më tepër të jenë faktor në komunitet, duhen më tepër që lotët e tyre të mos thahen, sepse edhe të ndihen nga televizori. Ka ardhur momenti kur ne si televizor, jo si Euronews, por si shoqëri televizive, të kuptojmë që janë pikërisht këta mësues, është Manuela me Manuelat e tjera, me mësueset e tjera, të cilat sakrifikojnë, të cilat, e thashe vetë profesoria, ka të bërtitura, ka zhurma, ka të qara, ka dhunë, dhe profesoria i duhet që të shkojnë në shtëpinë e saj dhe të bëjë sikur